Hajde ta kqyrim planin e Thaçit për ndarjen e Kosovës. T'i ngojmë këta far analistat. Ngoni. Po ti ça mendon me korrigjim kur po thu? Me korrigjim, po. Te dy komunat të cilat ju kanë dhënë Kosovës të veriu. Mi kalu Serbisë. Mi kalu Serbisë. Qashtu? Nëse, nëse ka mundësi E na çka me marrë nena? Preshevën dhe Bujanovcin, Me jo marrë lesh. komunat, jo, jo, komunat. Jo, Edhe korridorin gjitha. dhjetën? Jo, korridorin 10 s'mundesh me marrë. Te pa tash, mos thuj komunat, po kur korridorin e të jashtë. Ç'lidhje ka ti se kia territor hiç, ti fiton 60.000 banorë, Po se edhe ata se kanë Zveçanin edhe Kanë, po dukun. Ata kanë. Qa fitojmë na? A, kanë, as kanë Jo, ata. nëse na e na nis për supozime s'po negociojmë, na veç Ata po kanë nënshkruajmë. Graçanicën, e kanë Kapitullimin Ti po nënshkruajmë. ti e ki vetë gjykat kushtetuese këto. Gjykat kushtetuese kur i thojmë që na nuk pranojmë asociacionin, ajo n- kemi me shtru e, projektin që dojmë na. Jo, Po jo, nuk është fitojmë na dhe çfarë çfarë Jo, jo. Le, le, le. Kurse ki atë gjykatës kushtetuese, ajo çka bën për me kthy territorin o krim, e kur e ki atë gjykatës kushtetuese, kur shkon aty me kthy territorin, ajo vendosi sundimit ligjit. Po, sundim Për çato është shumë A shumë din- e A rëndësishme. din kush e bën ato? Me pas atë A gjykatës din kush e bën ato? Kush? A din kush e bën ato? Ato që kanë fuqi me shtru autoritetin territorial deri në fund. Edhe kur e kanë, Se, a e edhe nalën kur e kanë, trenin, a e nalën Cilin trenin. tren e nalën? Katërshën, cilin Po, tren, katërshën, nalën. cilin tren, e nalën trenin do. A penini propagandën e Hashim Thaçit, Baton Haxhiut, kur përballen me Berat Buzhalën. Ky Berati i din do sene, nuk është bësh se ka nejt ky me, me Hashën, ja din zezat kështu mrena, se kogja do vjet i ka bo me Hashën, ky e njef, 100% e njef. Po kur e nin Beratin edhe propagandën që e bajke për Thaçin ky, se ky është ai i pari që ka nisë këtë propagandën me ba, se Thaçi veç e përdor ke ato, kena me marrë Preshevën e Bujanosin, a knena kurgjo, a Batonin e shtike me thonë, po po, knena po, veriun po, një pjesë Mitrovicës e me ardhë kufini deri, kogja afër Prishtinës, Thash, kur pingoj që tu, po ma gërdit krejt jetën, po tham, ku, ku bënon, çfarë gjeni shumë konë. Theke, i marrëm dy komuna, po cilat komuna, jo theke te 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 rruga e rruga e trenit ato. Do më thonë, as gjysën e territorit shqiptar që është anena, nuk e marrëm, e theke, na i marrëm dy komuna. Po çfarë komuna merr ti, kur, kur se merr as as Preshevën as Bujanosin, i merr dora që ato të lata, jo e fiton 60.000 banorë, jo e ata me dal knena, pa i marrë që ata mund me dal knena dhe shtohen 60.000 banorë Kosovës. Ama toka është në pyetje. Ata me marrë deri te ura e Mitrovicës, ata pa problem që ato kështu e kanë të vetën. Batoni tha që jo, ajo pjesë është e, e tyne, nuk është e, e jona. Po ky Batoni është i programum prej, a kon i programum prej, prej Ramës e Thaçit, e Vučićit, edhe nëse këtë këtë propagandë që kanë bo, e kanë bo prej aty në naltë, se nuk s'ka mujtë ky me bo vetë këto s'ka ditë ky, nuk është bësh qaq. Ta ngojmë tjetrën video shka çka thot. Patjetër që është frikacak. Qërë, ngëne. Ama frikacaku bëhet trim, veç kur i sigurt. E në këtë rast kjo u bë trim të e një vetën sigurt me Mogherinin, e cila është një person i afërt me zotin Rama. Kjo dihet botnisht. Pra zoti Rama, Vučić, Mogherini, edhe ky puzzle u plotësu me zotin Bolton atje, i cili tha unë nuk jo prishi qefet juve. Apo tani me nda Kosovën apo? Ndane, përkundrazi, i njëjti person, e përmendi Batoni letrën e tij me Eagleburger në 2008-ën, i cili thotë që Kosova si plotësoi kushtet me kon shtet, se thotë do të shndrohet me një shtet islamik terrorist. I njëjti John Bolton sot del thot, po na e përkrahim këtë sene se shqiptarët dhe serbët mirren vesh. Pra, veç që ky fakt e ka bë zotin Thaçi të sigurt. Pse nuk dul Eliot Engel, një mik i joni historik, i Pse cili dhe është pse? në këshillin për politikë të jashtme në Kongres, pse Daniel Serber thot jam kundër, pse Paddy Ashdown thot jam kundër. Hajde t'i ngjejmë kush janë për. Hajde t'i ngjejmë është Petriç, i cili punon për qeverinë e Serbisë. Është Bolton, i cili ka qenë kundër pavarësisë Kosovës. Po. E ki Rusin, e cila asnjë fjalë nuk e fol, e cila po jeton ditët më të mira në politikën në Ballkan, duke u lut me forcat e saj paramilitare, i kemi pa shkrimet, forcat e saj paramilitare në Republika Srpska që po përgatiten. Pra i vetmi Shyqyr që erdh Albin Kurti e i nali këto dallaveret të Thaçit e të Batonit e të Ramës e të Vuçiqit e krejt tyne me rend çka janë kon përzim në këto far se nashta është diçka e habitshme po ju nuk e dini që nashta mrena një javë ditës kena mujt me hup një 17% territorit të Kosovës kot. Qaq afër janë konë nënshkrimet me ba, që mos, a ne mos me marrë kurgjo hiq, dora nashta të kish dhonë, dora që as, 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 as grunën, as kallamoqen nuk, nuk ta bojnë. Amo Mitrovicën e Veriut kish shku komplet. Edhe nuk muna hala me paramendu që sa shumë afër a kon që ajo pjesë me shku më, më, më shit, më ndru. Tash po thojmë na, jo po s'kish mujt, jo afër a kon, po shyqyr Zotit që Albini fitoi e populli çeli sytë e nuk e la. Se kurrë ma afër me, me, me hup qatë pjesë territorit, kurrë ma afër nuk jena kon. A kon pytje java, dy dit, tri dit. S'ka pas ato ma shumë se një javë, dy dit. Po, apet po thom faleminderit Albin që erdhe e nale atë farë. Se kur t'i nin këta, është është për me tardh, për me Ata që s'e tardh. kontrollojnë averin, ta thojnë njerëzit që janë më shumë t'i fajtur pse s'e kontrollojnë averin. Pra Gol, na duhet mu mbrojt na tjerët na tjerët. prej atyre që e kanë bo verin n'qët gjendje, me argumentu që nashta e kontrollojna. Nashta. Pra kjo për mua është, si me thonë, koxha Veriu është në protektorat vëlla. A? Veriu është në protektorat. Protektorat kujna? Të Që farë propagande. Doganierët tonë punojnë në veri. Janë pika doganore. Policia jonë e kontrollon. Mbledhet dogana qato që mbledhen. Policia jonë është anena. Një me Millan Radoiçiqi vjen kanjëherë me farmerë ka kësaj dhe sillet si kapadai, po vjen në qeveri. Pra A nuk që është të, protek që të ka dole? Jo ka njëherë, po ka ardhë shpesh në farmerë ka sillet në qeveri. Ja, këtu e ki gabim, se ka ardhë për dit, nuk është veç një herë, dy herë, po ky për dit a kon qeveri mrena. Se ka pas muhabet fort me këta qeveritarë tonë, me ish opozitën. Të baton, përveç nëse doni, si me thonë, kur don me hek dorë prej diçkaje, seni më i lehtë është e likvidon, thush s'është e mirë, nuk e kontrollojmë, dhe me e bën irrelevant edhe tash ajo shitet mas kallajti. E para, edhe e dyta, narracioni i qeverisë, jo po i presidentit, në këtë rast, është do të jetë apo doni qështu a autonomi me drejt shkputje kanë me marr. Tash normalisht si njerëz S'kan me marr. Po de, po s'kan me marr, po Jo, frika pa ndaj s'kan me marr, Po jo. pa frika ndaj S'pe njerëzve. them unë. Po frika ndaj njerëzve është, po ashtu pe merr kanë se autonomi pas kanë me marr se gjerman pas kanë thonë. Këtë këto janë të paqëndrueshme. Paqëndrueshme. Ai mas pari çaj gjermani që ka thonë, ai së mo, e unë supozoj që as nuk e ka thonë çaj gjermani. Po kjo janë narracion që përdor publikun e gjon, kjo po shkon edhe ashtu, po e ndrojna me diçka tjetër. A këto që se kontrollojnë averin, ta thojnë njerëzit që janë më shumë t'i fajtur pse se kontrollojnë averin. Sa dallavera u bo me shtetin tonë. Veç kur i nin këta, çmendet njeri. Sa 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 dallavera, sa shitnja, sa dhanja, fal. E jo, kuku, no. Ma mirë ka njerë mos me fol as mos me menu hiq. Çfarë hajna ishin konë? Ku, ku, ku. Këta të kallën qergën, ta ta kallën. Shumë hajna të flliqt. Po nejse, erdh Albini, ja shkurtoj, edhe inshallah kur nuk quhen kom. Ju përshëndes e kaloni mirë deri në videon e ardhshme.